Baba i tre fëmijëve, në vend që të gjejë mbrojtje në dyert e policisë, duhet të përballet me presionin e uniformave blu. Bashkëshortja Heli Donzefit është goditur disa herë, por policia hesht. Problemi jam është, mi kanë rënë dy herë gruas. Policia din, nuk veprën, kanë marrë pare, si me vepru. I kam quajtur ministrin letër, tonëve, me defto drejtën kërcënojnë policia. Kam lënë kënaqën në përkazan e plinash, shishe, kam tre fëmijë me majtë, s'mune me kry mo, ma kanë dëmtu gruën kry. Historia nisi kur vllai i Helidonit nisi të merrej me aktivitet kriminal dhe ky i fundit ju drejtua uniformave blu. Policia nga ana e saj e kërcënon. Helidoni ka bërë padi edhe në prokurinë e Shkodrës dhe çdo ditë përballet me presione për ta tërhequr padin. Ngjarja e jam e ka shku kështu, se ton fojën e ka Francesc Zefi. Francesc Zefi merret me ton për shësinat, e është dhej. Kam shku në polici, kanë mjë den, më kanë kërcinu, edhe kërë dhe kua më jonë ta me mu, i kam paditën në prokurori, si me vepru unë me këta njërës. Kërkojnë me mjullë qeshtin, qeshtin nuk mjullet. Ta në të zezet mi kanë ba, më kanë ra fmijës, fmijëve. Helidoni nuk di se ku të drejtohet më, ka trukitur kudo, por s'ka gjetur mbrojtje. Unë nuk kam hapa me ble fmijëve, e grus, janë në vojë se kam i valite, zi gjase me vepru. Me këta njërës. Nuk mune me dru mo. Kam rënëm me ta. Me pas me mo me vidu buke në gojës. Me dorë në rrugës mo. Me pejtë vitë. Kur vitë për shkollën. Kësinojnë policia. I kam që për shkuj. Nuk i komin ato që kanë bo përshësini dhe përshëtësina. Më komin mu. Më kanë fjellë përret. Këtë mile në gjizë. Kanë të shë e gjithësh, e kërë i vekuës i kanë mërojt. Bashkëshortja Manushaqja tregon se si e kanë dhunuar. I herëm ka në ra me port, i herëm ka ra me shkop dronit më rapan. Jam qunë vrap prej gazepit fmive, se mos më ranë edhe fmive. Kam gjithë vajzën të ubërtit edhe dë fmin tjërë, tre fmin. Masane e qësha të herën vuj prej kretë, më kapin kriza. Për dhe mos mjaftuar, në familjen Zefi ka dhe një dramë sociale. Më më thanë 2-3 muaj ta lidhim, unë për 2-3 muaj s'kam levërdi me hi me lidhi kemp. Me ma lidhi kemp, bolbi në lepan përzat e fmive, edhe janë të ilaqe. Fmija s'kan kemp, një vit mja kan lidh, më dash me fut 500.000 lek. Para vitit mi ka dhanë vaj, më dash veç me fut lek për vaj që kam pas murë tanë kohën. E tash? Një vit po, një vit jo. Tash më kanë thanë t'ja këpusim s'ja napi ma. Qifti Zefi nuk kanë as të ardhurat më minimale. Pa pun, kam bon letrat e pa punësis, u jetu e shtë mbi gazepit. Shumë shtirë, me probleme shumë shtira. Tu ja da pa konorizit fmive për gjysja të, i kalla, i janë shta, i fije vaj, i janë shta, që me ba. As një të ardhën se kam gana. As letrat drejtuar kërë ministrit, ministrit Sajmir Tahiri apo edhe institucioneve të tjera, nuk kanë bërë efekt. Cila mund jetë zgjidhja, kur policia bëhet palë me krimin, si që pretendon familja Zefi. A thua Helidoni duhet të bëj vetë gjytësi. Raste si kjo e familje Zefi mund t'jenë pa fund, da i ka ardhur koha që shteti, policia, t'i mbroj qytetarët, të zgjedh njerëzit e jo krimin.